ne akoma nuk e kemi të miratum një listë të sëmundjeve profesionale, e cila është nën sirtaret e Ministrisë Shëndetësisë tash e 15 vjetë ndoshta. Gjithmonë flasim për vdekjen vendin e punës, aksidente për sigurinë vendin e punës, paktën trajtohet. Shëndeti i punëtorëve është komplet i pa trajtuar. Viti 2025 ne akoma nuk e kemi të miratum një listë të sëmundjeve profesionale, e cila është nën sirtaret e Ministrisë Shëndetësisë tash e 15 vjetë ndoshta. Kërkush nuk e merr. Ç'është quhet ai ligj, s'kom njeh. Është lista e sëmundjeve profesionale. Do të thotë, një punëtori i cili merret me pastrimin e objekteve, ai ka shumë kemikate cilat mundën ata që punojnë në obileq, ata krejt. Ata në obileq që kanë smunit respiratore, respiratore, mirë po kanë qenë. E çka ndodh nëse ishin aprovuar qëto? Shkon inspektori i punës, e ka një listë, ata punëtorë sipas ligjit për sigurinë dhe shëndetin punë janë të obliguar çdo 3 vjet me bë kontrolla shëndetësore. Momentalisht mjekësia e punës në Kosovë është në shuarje, janë vetëm 3 mjekë specializantë, cilët janë duke u shkolluar për mjekë të punës, na nuk kemi mjekë punës. Në kontrollat për punëtorët i bojnë mjekët familjar, të cilët unë besoj që nuk janë kompetent për me i kry këto kontrolla shëndetësore. Na si ex lobojmë që shumë vjetë që mjekësia punës me ju jep vëmendja e duhur, është mjekësia e përgjithshme punës në Gjakov, e cila kohëve të fundit ka disa probleme edhe me funksionim, mirë po, unë po besoj që një ndër çështjet themelore me cilat duhet mu marrë qeveria e re që vjen është shëndeti i punëtorëve. Veç me hap Facebookun brenda ditës edhe mi pa gjitha ato vdekje që ndodhin, do të thonë jemi të bindur që shumica e tyre janë për shkak të sëmundjeve profesionale. Nëse i shohim hulumtimet e fundit që bëhen nëpër botë, për shembull del që numri shumë i madh i aborteve, këto janë botnore si hulumtime, numri shumë i madh i aborteve vjen te frizerët, për shembull, për shkak të kemikateve që i përdorin, nuk përdorin masa mbrojtëse gjatë punës që e kryjmë. Na jemi shumë larg për me bëu asnjë hulumtime, nga se akoma ato punëtori janë komplet pa kontrata punës.